Arbana Osmani uron ditëlindjen e Lori Hoxhës me një mesazh prekës. Sigurisht që jo, Arbana nuk ka postuar asgjë me rastin e ditëlindjes e Lori Hoxhës, shoqes dhe bashkëpunëtores me të cilën disa muaj më parë shkëmbeni vetëm ëmbëlsira dhe lule. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Asnjë story, asnjë mesazh, asnjë shenjë që miqësia e tyre e sinqertë dhe pa interes është gjallë, jo vetëm Arbana Osmani, por as bashkëshorti e saj Eduardi, që shpesh postonte momente pune humori dhe afrimiteti me trashëgimtarin e Top Channel Lori Hoxha, nuk ka dhënë asnjë shenjë urimi në publik. Pasi zhduku Sokol Ballon nga Top Channel, duke qarë se Lori Hoxha ka marrë në dorë hekurin e drejtimit të televizionit ku shpesh ka bërë pronarin ato që veç punonjës aty, dhe kjo duket se ka marrë fund. Arbana Osmani mban mbi kokë edhe një hije bespremje që pranoi ftesën e mikut të saj, Kelioti, drejtori të radio-televizionit shqiptar, për të prezantuar festivalin e fund vitit, duke bërë kashillëk familjes Hoxha, që dikur larguan Kelin me ceremoni nga detyra e drejtuesit të Top Channel. Lajm ky sill nga shumë portale në atë kohë, hamendësit janë këto, por ndoshta Arbana Osmani këtë video vetëm do të shpallë këngën fituese të festivalit të radio-televizionit shqiptar, por vitin që vjen mund të shoqërojë në Eurovision, pasi në Big Brother VIP 2 Thirrjen, yje, mund të dëgjojmë dhe nga Bora Zemani.